Vini ata, po. Çfarë do më thuash, si kur të them, që Daj Pashuku ka ardhur të shtëpia e Big Brother. Daja Pashuku. Na shiatu këtu mi? Po nuk është dhe ashtë largë. Po një orë, afërsisht një orë gjysë. Ndoshta. E, ka ardhur do të thotë diçka. Jo, po tallesh. Jo, nuk po tallesh. Arbana po gjersitë, mund të thotë gjëna në televizion? Po pse të vjen turp? Nuk e di se jam e turshme, dukom sikur nuk jam, po jam shumë e turshme Arbana. Jo, s'ke pse të kesh turp. E para njëra je shumë i lumtur sa i mendon që je martuar me vërtet kur ka parë dasmën tënde me Arditin. Ua! Ua! A ti ka ngelur ai? O zot. Ai thotë se qyshi na martua dhe Benjada, edhe shpëtuam se e kishim me Rak Advice. Po. E shikon kështu si ka se dasme atë xhirimin vazhdimi. Ua, me Arditin e shkreta unë. Arditin, dhe bashkë të kam qatë. Hape dirën që ke përbalë se të pre Daja aty të dhoma e surprizave. Po talë është do me thanë. Nuk e di. O, zot, në ruaj. Tu për para ke bardhëmi? Emi? O, bo, bo. O, zemë! Is that my daughter? Tell me what you smell!